drejtimin e qeverisë nuk do ta japë më me qera. Shikues nderuar, mirëmbrëma, do të jemi bashkë për këtë edicion qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora. Do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Mbështetës të Partisë Socialiste hyn me forcë në Bashkinë e Kamzës pasi Xhelal Mziu nuk ka pranuar të dorëzojë institucionin, duke e konsideruar të palishëm pasardhësin e zgjedhur në 30 qershor. Antarët e rinj të Këshillit janë detyruar të betohen në ambientet e një shkolle, ndërsa mbështetësit e PD-s protestuan përpara ambienteve të bashkisë. Rreth orës 16, mbështetësit e Partisë Socialiste thyen fakt derën e jashtme të Bashkisë së Kamzës, ndërsa 30 minuta më vonë aty mbriti edhe kryebashkiaku i zgjedhur Akip Suli. Duke folur nga zyra e kreut bashkisë, ai tha se do të jetë në shërbim të qytetarëve pa dallim partie dhe ngjyrimi politik. Kamza është nga bashkitë e fundit të rëndësishme që opozita i dorëzon socialistëve. Kryebashkiaku prej 12 vitesh në detyrë Xhelal Mziu nuk ka pranuar të dorëzojë zyrën duke mos njohur votimet e 30 qershorit. Ndaj 41 antarët e Këshillit Bashkiak janë betuar në shkollën Ibrahim Rugova. Drejtimi i ceremonisë është bërë prej prefekte Suzana Jaollari, e cila është paditur prej Partisë Demokratike. Akip Suli ka premtuar se do të angazhohet në zhvillimin e qytetit. Nga sot, privilegji, përgjegjësia për të drejtuar, administruar dhe përfaqësuar çdo qytetar të Kamzës dhe Pasuqanit përkthehet një peshë të madhe përgjegjësie. Para Bashkisë së Kamzës u mblodhën 10 mbështetës të Mziut, ndërsa nënkryetari i bashkisë nënvizoi se votimet e 30 qershorit janë të paligjshme. Pasi e drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur i është mohuar me datën 30 qershor. Vetëm pas orës 16, kur dhe përfundoi orari i punës, antarët e rinj të Këshillit Bashkiak kanë mundur të futen në ndërtesë duke hapur me forcë derën, pas së cilës ishte vendosur dhe një tavolinë. Teksa ul, Suli u kujdes të ndryshonte dhe karrikën ku ulej Xhelal Mziu. Edhe një herë ai u kujdes të premtonte ndryshimin. Dhe ky do jetë ndryshimi, që mos do merrem me ngjyrat, do merrem me hallët dhe problemet të cilat i shqetësojnë nga mjesin e darkë. Në këtë ditë të parë të Sulit në zyrën e Mziut nuk munguan as incidentet me foton e presidentit. Në Facebook, Xhelal Mziu e ka cilësuar grabitje dhe thyerje të institucionit veprimin e të majtëve. Në Këshillin Bashkiak të Kamzës do të jenë 40 antarë të koalicionit të Partisë Socialiste dhe një tjetër do të jetë i Bindjes Demokratike. Kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Basha, ka përjashtuar edhe një herë çdo mundësi që të ulet me Ramën si kryeministër. Nga Divjaka, kreu i opozitës, ka theksuar se kriza nuk mund të zgjidhet me pazare dhe se nuk mund të ketë drejtësi të pavarur pa largimin e kryeministrit. Mundësia e zhvillimit të zgjedhjeve më 13 tetor tashmë mund të konsiderohet një mision i pamundur. Madje edhe pse tiktaku i afatit për vendimin që do t'ja BE-ja mbi negociatat me vendin ton po afron, politika shqiptare vijon të mbaj lart tensionet. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, gjatë një takimi me mbështetësit në Divjak, edhe një herë ka theksuar se nuk mund të ketë zgjidhje dhe as drejtësi të pavarur. Kjo krizë nuk mbyllet me pazar, kriza zgjidhet me parime. Parimi i parë është prangat për ata politikanë që kanë vjedhur votat. Për këtë duhet drejtësi e pavarur, por drejtësi me Ramën kryeministër nuk ka për të patur. Basha theksoi se protestat nuk do të ndalen. Nuk ka kthim pas, nuk ka ulje në tavolinë me Edi Ramën, me njeriu që vjedh zgjedhjet. Zgjedhjet e lira me ajdutim si qik nuk ka. Synimi ynë është largimi i tij, është qeveria tranzitore, është krijimi i kushteve për zgjedhje të lira e të ndershme. Ndërkaq në Facebook, Basha ka renditur 9 kryebashkiak të rinj të Partisë Socialiste duke i vendosur në listën e zezë. Valdrim Pjetri, i zgjedhur në Shkodër, sipas tij ka fshehur të dhënat mbi të kaluarën e tij si trafikant droge dhe duhet të ndiqet penalisht. Pierin Dreu në rendit në listën e zezë të partnerëve prej vitit 2003, si larguar nga policia për përfshirje në trafiqe. Për kreun e Bashkisë së Krujës Artur Bushi shprehet se është trafikant në Itali dhe Rama e rikandidoi. Dionisi Meraj dhe Valbona Sako, të dy sipas Bashës, janë të kapur në përgjimet e Dibrës. Tërmet Peçi, Klement Ndoni, shkruan ai, janë trafikant droge, ndërsa Agim Kajmaku, i kandiduar në Vorë, është i dënuar në Greqi. I fundit në listën e Bashës është Akip Suli, të cilin e akuzon si të kapur në vjedhje flagrante me tendera dhe qera shtetërore.
Një ditë pas kthimit në kuvend të ndryshimeve në kodin penal, presidenti Meta i ka kërkuar legjislativit rishikimin e draftit për koncesionet me ofertat pa kërkuara. Kreu i shtetit në argumentet për rikthimin e ligjit shprehet se ndryshimet në momentin e fundit tregojnë lidhjen e pushtetarëve me kompanitë fituese të koncesioneve. Presidenti Ilir Meta ka rrëzuar sërish majorancën duke i kthyer për rishqyrtim ligjin për koncesionet. Me ndryshimet të bëra nga Arbena Meta në ligjin për ndalimin e PPP-ve me ofertë të pakërkuar, sanksionojnë shtyrjen për në tetor të kufizimit të dhënies së koncesioneve. Ky veprim i majorancës, sipas kreut të shtetit, tregon qartë lidhjet me koncesionet e pronave publike. Me ndryshimet që pësuan nenet 17 dhe 18 të ligjit, kontratat koncesionare do të vazhdojnë të jepen pa kufizim për çdo lloj fushe pasi afati u shty nga data 1 korrik 2019 që ishte planifikuar për të hyrë në fuqi në datë 1 tetor 2019. Një veprimtari tjenzare të deputetëve të kuvendit, të cilët mbrojnë dhe promovojnë dhënien me koncesion të pasurisë publike të shqiptarëve pas një kufizim. Meta evidenton se institucionet financiare ndërkombëtare kanë kërkuar nga qeveria shqiptare në mënyrë eksplicite eliminimin e ofertave të pakërkuara, pasi ka një kozë të rëndë për ekonominë e vendit. Shtyrja në kohë e hyrjes në fuqi të ligjit shton rrezikun e rritjes së borxhit publik, nisur nga fakti që deri në datën 1 tetor 2019 mund të paraqiten oferta të reja të pakërkuara. Pavarësisht interpretimit të presidentit për kohën e hyrjes në fuqi, ligji nuk mund të rishqyrtohet para shtatorit, pasi atëherë nis edhe sesioni i ri parlamentar. Kthimi i ligjit të PPP-ve nuk e ka shqetësuar qeverinë shqiptare, por Elisa Spiropali e ka quajtur krisën presidenciale rrëzimin e kodit penal. Ka mbetur vetëm hija dhe vula e babaxhikes në presidencë, prej ku qeta e tij e mbledhur grusht në dritën e hënës, prej tërmetin dhe urdhrat nga mali për të shkrepur dyfekun. Ai na rikujtoi se nuk kemi më president, por në vend të presidentit na ka mbetur një karikaturë e vet Ilir Metës. Në kundërpërgjigje të Spiropalit ka reaguar zëdhënësi i presidentit Tedi Blushi, duke i quajtur atë e çmendura e rilindjes. Këshilli i emërimeve në drejtësi ka intervistuar kandidatin e parë për vendet vakante në gjykatën kushtetuese, e cila është jashtë funksionit prej shkurtit vitit 2018. Premten në këshill do të pyeten edhe 5 kandidatët e tjerë, edhe pse kryetari KED-s kishte caktuar fillimin e këtij muaji si afatin për dorëzimin tek presidenti dhe parlamenti. Duket se ky proces do të shtyhet me të paktën një muaj për shkak të vonesave procedurale. Mungesa e funksionimit të gjykatës kushtetuese prej më shumë se një vit e gjysmë ka shkaktuar një përplasje institucionale mes presidentit dhe qeverisë për interpretime të ndryshme të ligjeve, por dhe për dekretin e zgjedhjeve lokale. Pavarësisht vonesës, Këshilli i emërimeve në drejtësi ka nisur intervistat me kandidatët për zgjedhur për anëtarët e gjykatës kushtetuese. I pari që ka kaluar në sitën e anëtarëve të KED-s ka qenë prokurori i krimeve të rënda Besnik Muçi, i cili kandidon për një vend në kushtetuese. Burime nga KED-ja bëjnë me dije se Muçi është pyetur në lidhje me atë se çfarë ai pretendon të sjellë nëse zgjidhet antar i gjykatës kushtetuese. Të premten në orën 10, Këshilli i emërimeve në drejtësi do të intervistojë edhe 5 kandidatë të tjerë pretendent për të emëruar në gjykatë kushtetuese. Pas pikëzimit dhe vlerësimit të 6 anëtarëve, KED-ja ka afat 10 ditë për të nisur renditjen e tyre kuvendit dhe presidentit, edhe pse kreu i Këshillit të emërimeve në drejtësi, Ardian Vorani, kishte parashikuar fillimin e gushtit si afatin përfundimtar për të dorëzuar renditjen e kandidatëve. Më shumë gjasa lista pritet të mbërrijë në fund të verës në zyrën e Metës dhe Ruçit. Këta dy të fundit kanë afat 30 ditor për të bërë përzgjedhjen e tyre nga pikëzimi 6 kandidatëve. Një nga pretendentët për kushtetuese synon dhe postin për Inspektoriatin e Lartë të Drejtësisë, organ për të cilin KED-ja pritet ta vendosë të premten. Nëse do të vijojë intervistat me 4 anëtarë të përzgjedhur apo do të hap garen për anëtarin e 5, ashtu siç e parashikon ligji. Gjithashtu në mbledhjen e fundit, Këshilli i emërimeve në drejtësi ka miratuar ekspertë të gjuhëve të huaja për intervistimin e kandidatëve të ILD-s dhe kushtetueses. 10 vjetori i rënies së 4 policëve në krye të detyrës në Durrës gjatë aksionit për arrestimin e Dritan Dajtit është përcjell me emocione të forta nga familjarët e 4 dëshmorëve. Gruaja e Fatos Xhanit tha se edhe pas një dekade kishte të vështirë të fliste për prindin e munguar të fëmijëve të saj. Ndërkaq, drejtues të Ministrisë së Brendshme, por dhe të Policisë së Shtetit u përkulën me respekt përpara varreve ku prehen sot 4 dëshmorët. Fatos Xhani, Sajmir Dushkollari, Kastriot Feska dhe Altin Dizdari.
Ju fëmijë për baballarët tuaj, ju bashkëshortë për njerëzit tuaj të zemrës, duhet jeni krenar sot e përgjithmonë, pasi emri i tyre nuk do të harrohet kurrë dhe do të kujtohet në breza. 10 vjet pasi e humbi bashkëshortin në krye të detyrës, e veja e Fatos Xhanit, Valbona nuk i fshet dot emocionet e një nëne që fatja por rrethanat e detyruan të risë fëmijët e vetme. Kisha shumë fjalë për të thonë, ndoshta të përcjellja edhe dhimbjen e familjarëve të tjerë, por është e pamundur të flasësh me gjithë këto emocione. Këta djemë të rinë nuk kanë nevojë as për fjalë as për elozhe, por vetëm për një përulje me respekt ndaj tyre. Edhe pse drejtësia nuk e ka thënë ende fjalën e saj për ngjarjen e 7 gushtit 2009, Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit organizuan një ceremoni përkujtimore për 4 policë të rënë në krye të detyrës. Ka një përmirësim në trajtimin e punojësve të policisë së shtetit gjatë viteve të fundit, ka një vëmendje të shtuar, ne po përpiqemi dhe kemi një draft në fakt në dorë, i cili ka të bëjë me një pension për atë posaçëm. Titullar të drejtorisë së përgjithshme, kolegë të forcës operacionale, policë të thjeshtë por edhe familjar, u përkulen me nderim përpara varreve të 4 dëshmorëve të policisë, Fatos Xhanit, Sajmir Duçkollarit, Altin Dizdarit dhe Kastriot Feskës. Ceremonia ngjalli emocione të forta tek familjarët e 4 dëshmorëve të atdheut, të cilët i kanë ndjekur të gjitha seancat e gjyqit, të mbetur ende pa një vendim për mbi një dekadë. 4 punojësit e policisë u qelluan për vdekje gjatë një aksioni për arrestimin e dritandajtit në zonën e plazhit në Durrës. Për këtë ngjarje, gjykata e shkallës së parë dënoi dritandajtin me burgim të përjetshëm, por në shkurt të këtij viti, apeli i krimeve të rënda e rrëzoi vendimin duke dënuar të pandehurin me 25 vjet heqje lirie. Pavarësisht se monedha evropiane ka arritur në nivelin më të ulët historik ndaj lekut, Banka e Shqipërisë nuk do të ndërhyjë në treg. Guvernatori Sejko argumentoi se këto luhatje janë sezonale, ndërsa shtoi se nuk ka vend as për ndërhyrje dhe as për panik. Edhe pse moneda europiane ka arritur në kuotën më të ulët në kursin e këmbimit me rreth 120 lekë dhe eksportuesit kanë dhënë alarmin, Banka e Shqipërisë nuk do të ndërhyjë në treg. Guvernatori Sejko tha se luhatjet janë sezonale dhe parametrat vlerësohen normale. Sjellja e kursit këmbimit përveç mbi çmimit të fortë të monedhës kombëtare ka qenë e rregullt, nuk kemi çrregullime, pra ka një sjellje normale. Sigurisht ne do të ndërhyjnim në rast se do të kishim një cënim të objektivit ton të inflacionit, por nuk kemi akoma në këto parametra, po monitorojmë tregun, do të gjykojmë dhe do të vlerësojmë. I vetmi faktor kryesor për këtë mbiçmim është efekti sezonal. Nuk po i them analizës se kush fiton dhe kush humbet, pasi ka shumë palë. Guvernatori Bankës së Shqipërisë ngriti si shqetësim faktin se prodhimi i energjisë elektrike, por edhe kriza politike do të ndikojnë në rritjen ekonomike në vend. Përsëris thirrjen për vijimin e reformave strukturore, të cilat kanë qenë dhe mbeten instrumenti kryesor i përshpejtimit të rritjes ekonomike të vendit dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, për sa i përket shqetësimit për komisionet e larta të bankave, guvernatori Sejko bëri me dije se janë marrë disa nisma për uljen e tyre, duke e cilësuar një të drejtë të subjekteve rritjen apo uljen e komisioneve. Ne kemi ndërmarrë një inspektim konkret për të parë nëse janë respektuar rregullat që banka duhet të bëjë, duhet ndjek në ndryshimin e komisioneve, gjithë kushteve në përputhje me kërkesat e rregullores transparencës Bankës së Shqipërisë. Banka e Shqipërisë la të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin 1%. Aksioni kundër informalitetit në fushën e tregtimit të karburanteve ka ndaluar një pikë të kompanisë Gega Oil në Vrinë të Durrësit, e cila është gjetur me kas në regjim manual. Pika e shumicës e karburantit Gega është blokuar nga inspektorët pas janë konstatuar probleme në kas. Mësuet se tatimorët së bashku me inspektorët specialist kanë konstatuar se kasat kanë qenë në regjim manual nga automatik që duhet ishte. Me njerë pas kësaj ndaj Gegës është marrë masa e blokimit. Për operacionin ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama. Në Facebook a i shkruan se s'ka asnjë shans më që pompat e karburanteve të derdhin naft duke thithur lekët që u takojnë konsumatorëve dhe shtetit. Çdo trim që do të vazhdoj ta bëj do të kapet dhe do të paguaj shumë fish. Të gjithë të barabartë përpara ligjit, shpreh Rama. Pak ditë më parë zëvendës kryeministri Erion Braçe deklaroi nisjen e inspektimeve në terren në çdo karburant. Ndër të tjera ai theksoi se do të monitorohet edhe cilësia. Hetimi tatimor ka kallëzuar në prokurorinë e Elbasanit pikërisht të aktivitet kriminal dhe për këtë arsye janë vënë pranga 2 ditë të shkuara persona përgjegjës të një kompanie
e cila manipulonte kasat fiskale të pompave të karburant. Pjesë e aksionit anti-informalitet është bërë edhe krimi ekonomik. Gjatë hetimeve mësohet se janë konstatuar disa shkelje me TVSH-n, ku nuk përjashtohet as mundësia e arrestimeve. Policia e shtetit ka vjuar me lirimin e hapësirave të plazheve duke kryer kontrole në Durrës edhe në Vlorë. Blut kanë arritur të lirojnë 2000 metra katror të zgjaptuar në mënyrë të palishme dhe kanë proceduar 12 pronar biznesesh që kishin zënë hapësirat me çadra plazhi. Në kuadër të operacionit plazhi i lirë, policia ka liruar në Durrës e Vlorë 2000 metra katror plazh të zgjaptuar në mënyrë të kundërligjshme. Si pasojë e operacionit, janë proceduar 12 pronar subjektesh, nga këta 6 në Durrës e 6 në Vlorë. Procedimi i 6 shtetasëve në Durrës filloi pasi nga kontrolli i ushtruar u konstatua se ata kishin zënë me çadra plazhi hapësirat publike në bregun e detit pa leje nga organet përkatëse, ndërsa procedimet në Vlorë janë kryer pasi nga kontrollet e ushtruara në subjekte tregtare, në plazhet e radhimës dhe gjipes, është konstatuar se këta shtetas kanë ushtruar aktivitetin me mungesë të theksuar dokumentacioni, nuk lëshonin kuponat atimor dhe nuk kishin kontratë qiraje me bashkinë. Sipas policisë të proceduarit, janë dëshkuar edhe më parë nga policia bashkiake. Ata tashmë akuzohen për veprat penale, zënje hapësirave publike, fshehje të ardhurave, moslëshimi kuponit atimor, punësimi palishëm apo pushtimi tokës. Ndërkohë me një postim në Facebook, kreu i qeverisë Edi Rama ka paralajmëruar se nga shtatori nis ndëshkimi për ata që zaptojnë Bregdetin, duke ju referuar ndryshimit të ligjit dhe lënjes në administrim të plazheve jo më pushtetit lokal, por qeverisë qendrore. Mira metra katrorër në kunet e Lezhës u çliruan nga zaptuesit. Me legjislacionin aktual, zaptuesit e plazheve nuk pësojnë asgjë, ndërsa me ligjin e ri për vijën bregdetare duhet të ndëshkohen me heqje lirie. Administrimi vijës bregdetare nga qeverisja qendrore është parë si një tjetër nismë e kreut të qeverisë që kërkon të vërë në administrim të gjithë territorin. Inxefti afrikan pritet të prek Shqipërinë gjatë fundjavës. Meteorologja Adiola Banis sqaron se temperaturat përvoluese do të vijojnë deri në mes të muajit gusht, ndërsa më pas priten rrebeshe shiu. Rikthehet inxefti përvolues në fundjavë. Meteorologja Adiola Banis sqaron se temperaturat do të arrijnë deri në 38 gradë Celsius dhe parashikohet që të jetë nxehti afrikan i fundit për këtë verë. Sinoptikanët bëjnë me dije se temperaturat e larta do të vijojnë deri në mes të muajit gusht. Nxehti afrikan që do të jetë i fundit edhe për këtë verë pritet që të zgjasi duke filluar që nga kjo fundjavë deri në mesin e muajit gusht dhe më pas do të kemi një shkëputje me 2-3 ditë, do të kemi rënje të temperaturave dhe më pas pjesa tjetër e gushtit e cila do të mbyllet me temperatura tipike. Do të kemi një periudhë me 7 apo 8 ditë me temperatura relativisht të larta, të cilat në zonat malore do të jenë 33 gradë Celsius deri në 33, ndërsa zona ulët dhe Bregdeti 37 apo 38 gradë. Për të gjithë ata qytetarë që marrin pushime në pjesën e dytë të gushtit, parashikimet nuk janë shumë pozitive. Sinoptikanët parashikojnë ulje temperaturash, ndërsa nuk përjashtohen edhe rrebeshet e shiut. Nga java e tretë e muajit do të kemi rënje graduale të temperaturave duke ju afruar vlerave tipike dhe nuk do të ngjiten më shumë se 33 gradë Celsius. Kështu që muaji gusht parashikohet që pjesa e fundit të mbyllet me vlera tipike dhe sigurisht që nuk përjashtohet dhe mundësia e rrebeshjeve afatshkurtra të shiut, të cilat do të jenë prezente gjatë pjesës së dytë të muajit. Për Europën kjo verë është vlerësuar si më e nxehta, por për Shqipërinë temperaturat e regjistruara kanë qenë normale për këtë stinë. Vala e largimit të mjekëve nga Shqipëria po i jep efektet e saj në rrethe. Në Vazhtmi në Korçë, pas daljes në pension të mjekëve të qendrës shëndetësore, fshati ka vetëm një doktoreshe e cila shërben njëkohësisht edhe në qendra të tjera. Në fshatin Vazhtmi në Maliq, banorët nuk kanë një mjek të përhershëm në qendrën shëndetësore. 5.000 persona detyrohen të presin një orar në ditë të caktuara të javës, pasi mjekja e kësaj zone shërben njëkohësisht edhe në disa qendra të tjera. Nuk u ka doktoresh tjetër që të vi. Sa e doli pensiona e. Shumë e mirë është. Po duam doktoreshe të jetë e përditshme. Kjo doktoreshi është shumë e mirë, po të jetë e përditshme këtu në fshat. Na vjen doktorë këtu me topa. Se ishtu e doktoresa për ditërin të përhojnë, ta që kanë një, ajo vetëm të reshatë. Vetëm këtu, mi Dibonik,
Do që qatë bëj një njeri është s'ka vaj. Në kohën që mjekja mungon, banorët detyrohen të shkojnë drejt Korçës. Neve kur kemi rast urgjencë marrim taksin, kemi nga një taksi, kështu që marrim këtu në fshat dhe ikën urgjencë direkt. Po lajmërat tani nga Korça vi. Mjekja Eneida Avdolli pranon shqetësimin e banorëve dhe thotë se situata është e tillë për shkak të mungesës së mjekëve. Duke qenë se në Lipanik fshat mungon mjeku, atëherë unë detyrohem që një ditë jo shkoj dhe në Lipanik një 4 orë nga ora 8 në 12. 12 me 2 jam këtu dhe pasaj një ditë po, një ditë jo. Po që s'ka mjek, s'ka. Është edhe vlerësisht i pa mjek, sepse janë 2 pensioniste që kanë mbaruar kontratat. Domethënë ankesa qendrore e banorëve nuk është ankesë kot. Fshati Vashmin ndodhet vetëm 15 kilometra larg qytetit të Korçës, ndërsa prej vitesh nuk ka pasur shërbim mjekësor për mijëra banor të zonës. Ndërtimi i godinës së teatrit të ri për kryebashkiakun e Tiranës është i panegociueshëm gjatë inspektimeve të punimeve në zonën e ish restorant Durrësit. Erion Velia i ka theksuar se projekti i shërben të ardhmes së kryeqytetit. Këndet e lojrave dhe hapësirat çlodhëse do t'jenë në qendër të vëmendjes së Bashkisë së Tiranës edhe për këtë vit. Tashmë ka përfunduar rikualifikimi një tjetër hapësire në një prej lagjeve më të vjetra në kryeqytet, pranë zonës së njohur si ish restorant Durrësi. Kryebashkiaku Velia inspektoi këndjen e ri ku shpreu angazhimin që edhe në këtë mandat të dytë të vijojë puna me investime të tilla. Ku vëm dorë dhe ku preket nga Bashkia e Tiranës një hapësirë, jo vetëm që del në drejtë, jo vetëm që është bërë me pastër, po vjen jeta. Kur kemi kaluar në këto lagje, thonë s'ka kalamaj. Sa ndërtohet një kënd lodrash, krejt papritur dalin qindra fëmijë. Do thotë që fëmijët janë aty. Kemi filluar një proces të akupunkturës, pra të prekjes në çdo cep të lagjes që ne gjejmë të lirë. Shumë hapësira më përpara kanë qenë zaptuara, ose kanë qenë me ferra, ose kanë qenë me kioska, ose kanë qenë me çuditëra në ndërtime pa leje. Teatri i ri kombëtar konsiderohet nga Velia si një garanci për të ardhmen. Kjo është po ashtu e njëjtë arsye pse edhe tek debati që kemi për investime në Tiranë, qoftë investimet në zgjerimin e bulevardit, qoftë zgjerimi i Lanës, bëhet për të krijuar Tiranën e të ardhmes. Tirana e të ardhmes nuk do vetëm rrugë, sheshe, asfalt, Tirana e të ardhmes do dhe kulturë. Kjo thotë që Tirana e të ardhmes do dhe një teatër të ri. Sipas Veliajt, banorët e Tiranës meritojnë të kenë të njëjtat mjedise si në Itali, Greqi, Austri apo në Spanjë. Teatri do të bëhet, ky është një angazhim dhe një përkushtim i pazvendësueshëm dhe i panegociueshëm. Të gjithë ata që mundohen të bllokojnë këtë proces, më kujtojnë se janë një njëjti grup që kanë qenë edhe tek lodrat e liçenit, edhe tek pazari i ri, edhe kur kemi ndërtuar shkollat, edhe kur ndërtuam bulevardin, edhe kur punuam për zgjatimin e Lanës, edhe kur bëm bulevardin e Kasharit, pra është një njëjti grup i cili shëtit dhe thot mos prek të mos prek atë. Velia i deklaroi se zgjedhjet e 30 qershorit ishin edhe një referendum për atë që do të jetë Tirana e së nesërmes, ndërsa siguroi se të gjitha premtimet do të plotësohen në 4 vjet. Ndërkohë në Kosovë